Amos bën deklaratën e papritur, e ndjej veten si prostitut. Amos Zaharia dha një deklaratë që i habiti jo fort, e ndjej veten si prostitut, tha ai teksa ishte duke biseduar me vajzat. Efi i tha t'ja shpjegoj faktin që pse ndihet kështu, por Amos ndërroi temë duke thënë se është rrudhur pak në fytyrë. Kiara nga ana tjetër i tha se nuk ka rrudha, por ka rrath të zinj poshtë syve. Amos tha se rrathët i ka genetike.